Vrasja mafioze e Alexander Ndokës kanë mbledhur gjatë ditës së dieshme ekspertët më të mirë të hetimit të krimit, teksa zhvilluar një analizë gjatë me zdrejtuesve të policisë së Lezhës dhe specialistëve të mbërritur nga Tirana, tashmë policia dhe prokuroria e këtij qyteti është fokusuar në tre pista kryesore. Pista e parë lidhet me konfliktin që i biri viktimës Samuel Ndoka ka pasur më 25 qershor 2017 në shëngjin të Lezhës, ku është shëlluar me armën drejtim të shtetasit Florian Dushku, edhe ky qytetar lezhian. Ngjarja pati si shkak motivacioni politik, pasi sipas policisë i plagosuri Dushku punonte për llogari të forcës politike LSI, ndërsa Samuel Ndoka për llogari të forcës politike Partia Socialiste. Ndërkohë pas kësaj plagosje, sërish në tetor të 2017-s, Florian Dushku është shëlluar me armë për ta vrarë, por për fat mbeti i plagosur. Ka shumë dyshime se sërish këtë plagosje kanë kryer Samuel dhe Dajan Ndoka, të cilët tashmë janë arrestuar. Një tjetër pjesë ku është përqendruar prokuroria dhe policia e Lezhës është ajo e konflikteve të mundshme në fushën e biznesit. Viktima administronte një biznes të quajtur Apocalypse, ku në të ushtroi veprimtaria në hoteleri, bar, kafe dhe restoran. Policia në këtë pjesë është e paqartë, pasi dhe vetë familjarët e viktimës nuk kanë pranuar të bashkëpunojnë. Megjithatë, në formularin e vetë deklarimit dorëzuar në KQZ, Alexander Ndoka kishte pohuar se nuk ishte dënuar asnjëherë nga drejtësia shqiptare, por për policinë lokale, ai njihet si person që ka kryer aktivitet kriminal. Gjatë emigracionit në Itali, viktima dyshohet të jetë marrë me aktivitet palishëm në trafikun e drogës dhe prostitucionit. Policia ka dyshime se nëpërmjet këtij aktiviteti të palishëm, besohet se kanë lindur dhe probleme, të cilat mund të jenë rishfaqur sërish, duke sjellë dhe agravimin e situatës deri në eliminimin fizik të Alexander Ndokës në derën e shtëpisë. Për vrasjen e Alexander Ndokës, deri më tani janë shoqëruar 8 persona.